Gjatë mësymjes në kryeqytetin Tripoli, rebelët hapën dyert e burgut famkeqa Busalim dhe liruan mira të Burgosur. Qindra militant islamist gjendeshin mes tyre, deklaroi për CNN një ish xhihadist libian. Të dënuarit ishin të Burgosur nga regjimi Gaddafit, dhe siç deklaroi një nga figurat kryesore të grupit islamik të luftimit, 600 islamik kanë lënë qelit. Edhe pse nuk dihet numri sakt i personave që vuanin dënimin në burg, Human Rights Watch ka thënë se burgjet e Gaddafit kanë qenë të mbipopulluar muajt e fundit me mira njerëz të arrestuar për pjesëmarrje në protesta kundër kolonelit ose sepse dyshoheshin si mbështetës të opozitës demokratike. Por pas një vizite në burg, grupi sqaroi se atje janë mbajtur edhe qindra islamist dhe shumica e të liruarve janë mbështetës të organizatës terroriste Al-Qaeda. Nuk dihet se ç'do të bëjnë të burgosurit e liruar, do të bashkohen me rebelët apo do të krijojnë një forcë më vete. Pas pushtimit të Irakut në 2003, regjimi i Gaddafit burgosi mira militantë të dyshuar të Al-Qaedës, një pjesë që tentuan të kalonin në Irak dhe të tjerë që ishin kthyer pasi kishin luftuar kundër forcave amerikane. Lirimi i të burgosurve pas marrjes në kontroll të burgut Abu Salim nga rebelët vjen në një kohë që militantët kanë marrë një rol kryesor në luftën kundër regjimit të Gaddafit. Ish pjesëtar të grupit islamik të luftimeve kanë marrë pozicione drejtuese në disa brigada rebelësh për shkak të mobilizimit të shpejt dhe aftësive të tyre ushtarake, kur protestat pajisore u zvendësuan me kryengritjen e rebelëve. Ndërkaq që Amnesty International raportoi se në dy kampe ushtarake në Tripoli, gjatë kësaj jave besnikët e Gaddafit ekzekutuan dhjetra të burgosur, duke përdorur granata dhe armët e zjarrit.